Fillon puna edhe për ndërhyrjet në ato segmentet të kaf drënda, kajt vlera për ne, pjesë të trashgjimis ton, pjesë e pasuris ton, me cilat ne krenojme dhe duhet krenojme në vazhdimësi. Ndërhyrje e parë, filloi pikërisht në këtë segment të rrugës Muzafer Asjerin, lagjen Manalati i parë, shpresojmë që në bazë verifikimit të problematikave që ka pasur kjo rrugë dhe shqetësimit të banorve, ne të realizojmë sa më shpejt restaurimin e kaldrëmit, këthimin e ti në identitet, në mënyrë që edhe qarkullimi me mjete i banorve të kësaj lagje të bëhet sa më i mirë, sa më i lehtë nga ana e lëvizshmërisë. Sigurisht që puna jonë do të vazhdoj, do të jemi në teren, shpresojmë që edhe me sezonin turistik që ka nisur, kjo ndërhyrje që po bëhet në këtë moment të mos sjellë shqetësime edhe tek turistët që vizitojnë Gjirokastrën tonë. Sigurisht ne kemi krijuar një sektor të posaçëm në lidhje me kaldrëmet dhe kemi menduar që për të qenë sa më pranë në lidhje me investimet dhe në ndërhyrjet në momentet e caktuara ne të organizojmë punën duke siguruar bazën materiale pranë ndërmarrjes së shërbimeve publike dhe duke shfrytzuar pikërisht këtë sektor për të bërë rehabilitimin e kaldrëmeve. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.